Përshëndetje të dashur nxënës. Uroj të jeni mirë me shëndet, si ju ashtu dhe familjarët tuaj. Jam e bindur që me vullnetin dhe dëshirën tuaj do arrim të përvetësojmë njohuritë e dhura edhe pse në mënyrë virtuale. Do ndalohemi sot tek lënda gjeografi klasa e 9. Dhe pikërisht, sot do trajtojmë dy tema. Tema e parë, koncepti trashëgimisë dhe llojet e saj. Tema e dytë, potencialet turistike, natyrore dhe kulturore. Këto dy tema i gjejmë në faqet 92 dhe në faqen 95 të librit. Ndalohemi tek rezultatet e të nxënit për secilën temë. Për temën e parë, kupton konceptin trashëgimi natyrore dhe kulturore. Dallon trashëgimin natyrore e kulturore kombëtare nga ajo e zakonshme. Koncepton trashëgimin natyrore e kulturore botërore, identifikon kategoritë e zonave të mbrojtura natyrore, liston sitet e trevave shqiptare në listën e trashëgimisë botërore. Rezultatet e të nxënit për temën e dytë. Kategorizon potencialet turistike, evidenton elementet e natyrës që përbëjnë potencial turistik, evidenton të gjithë kategoritë e potencialeve historike dhe kulturore. Fjalët kyç janë trashëgimi, zona të mbrojtura, rezervate kombëtare, potenciale turistike, natyrore, historike e tjerë. Kalojmë tek tema e parë. Kuptimi mbi trashëgimin natyrore, kulturore, kombëtare dhe botërore. Me fjalën trashëgimi, kuptojmë ato vlera dhe pasuri që trashëgohen brez pas brezi dhe mbrohen me ligj. Trashëgimia natyrore është e përbërë nga objekte, peisazhe, ekosisteme të gjalla, relikte, endemike, me vlera të mëdha kulturore, shkencore dhe artistike. Trashëgimia kulturore është e përbërë nga vlerat materialo-shpirtërore të krijuara nga vetë shoqëria shqiptare, me rëndësi shkencore, historike, fetare, turistike e kulturore. Kur vlerat e trashëgimisë kanë rëndësi kombëtare, ato quhen trashëgimi natyrore ose kulturore kombëtare dhe mbrohen me ligje të veçanta kombëtare. Kur vlerat i kapërcejnë kufit e një vendi dhe marrin rëndësi ndërkombëtare, ato cilësohen si trashëgimi natyrore dhe kulturore botërore. Kalojmë poshtë. Trashëgimia natyrore kombëtare përbëhet nga zonat e mbrojtura, që janë hapësira me vlera të veçanta të biodiversitetit, peisazhe, objekte natyrore të mbrojtura me ligj të posaçëm dhe të menaxhuara me metoda shkencore. Këtu bëjnë pjesë dy rezervate natyrore strikte, 14 parqe kombëtare, 697 monumente natyrore, 23 rezervate natyrore të menaxhuara, 6 peisazhe të mbrojtura, 4 zona të burimeve të menaxhuara. Ktu kemi hartën e zonave të mbrojtura në Shqipëri dhe ju tashmë jeni në gjendje që nëpërmjet legjendës të identifikoni pikërisht trashëgimit natyrore dhe kulturore të venditon duke filluar nga Vermoshi deri në Konispol. Dhe ne pikërisht mburemi sepse një pjesë e këtyre potencialeve natyrore dhe kulturore që ka vendyën janë edhe pjesë e trashëgimisë botërore të cilat do t'i themi më poshtë. Kalojmë tek trashëgimia kulturore kombëtare. Përbëhet nga qytetet antike, monumente arkitektonike, monumente artistike, monumente etnografike, monumente fetare dhe mjedisore, dhe pikërisht se cilën nga këto element i qeni në klapa. Më poshtë keni me foto të ndryshme, pikërisht të këtyre monumenteve kulturore, si që kemi qytetin e Butrintit, kullën e Dukagjinit, veshje tradicionale, pazari Gjirokastrës e tjerë. Heci më poshtë. Sitet të trashëgimisë botërore në Shqipëri. Lista trashëgimisë botërore numëron 1121 site, nga të cilat 869 kulturore,
213 natyrore dhe 39 të përzjera. Sitet të trashëgimisë so natyrore në listën e trashëgimisë botërore janë: pyjet primare të rajcës dhe të gashit, liqeni i orit, i cili u shpall në vitin 1979, ligatinat divjak karavasta butrint, liqeni shkodrës bun velipoj dhe presp në listën e konventës botërore të Ramsat. Ndërsa rezervati ndërkohëtar i biosferës Presp Ohr u shpall trashëgimi botëror në vitin 2014. Sitet të trashëgimisë son kulturore në listën e trashëgimisë botërore janë: Parku Kombëtar i Butrintit, i cili u shpall në vitin 1992, Qyteti Gjirokastës, siç ndryshe quhet Qyteti i Gurt, i cili u shpall në vitin 2005, Qyteti i Beratit, siç ndryshe quhet Qyteti 1 mbi 1 dritareve, i cili u shfaq në vitin 2008, Dy Kodikët e Beratit, i cili u shpall në vitin 2003, Iso Polifonia Shqiptare, e cila u shpall në vitin 2005. Shqipëria e quan dhe e trajton si të shenjtë trashëgimi natyrore dhe kulturore, sepse me të është lidhur identiteti i kombit ton. Kalojmë tek potenciale turistike, natyrore dhe kulturore. Disa nga potencialet më të rëndësishme natyrore që e karakterizojnë vendin ton dhe që ndikojnë në zhvillimin e turizmit janë: pozita e favorshme gjeografike. Ne dimë që Shqipëria ka një pozitë shumë të favorshme.